Përshëndetje. Sot do përgatitim supë me perime me kungull të verdhë. Për këto do na duhen gjysmë kokre qep, një qep e njom, një spec i vogël, një kokër domate, dy karota, dy kokra patate, një cofë majdanos, një copë kungull të verdhë, një supë me perime, krip, vaj, piper të zi. Fillojmë me përgatitjen e supës. Fillojmë grirjen e perimeve. Grim qepën. Qepën e njëmë. Karotën. Domaten. Patate. Gjitha perimet i grim të vogla. Pasi të zinë, do t'i kalojmë në blender. Majdanozi. Shtojmë supën. Vaj. Dy luk vaj. Kripën. Edhe piperin e zi. Shtojmë ujin. Ujin shtojmë aq sa të mbulohen perimet. Perimet janë gati, i vem në zjarr për të zjerë. Supa është gati, tash e kalojmë në blender. Shkrim gjalpin që t'ja evim supës sipër. Kjo varet nga dëshira. Mund t'ja evim brenda, mund t'ja evim sipër, si pas dëshirës. Ma më pëlqen t'a bëj me gjalp sipër me pak piper të kuq. Edhe gjalpin e kemi gati. Evim supën në pjatë. Supa është gati tani, shtojmë dhe gjalpi. Ju bëftë të mirë, në qoftë se receta jonë ju pëlqen, na bëni like, share dhe subscribe. Faleminderit.